24.000 dosje mbeten në pritje për të shqyrtuar nga gjykata e lartë që në 3 vitet e fundit kanë shqyrtuar po aq, këtë e bërimi dije kryetari i gjykatës e lartë Sokol Sadusha. Vetëm në harkun e 3 vjetëri më këmbje, numri prej 24.688 vendimesh ka të kaluar backlogun, që rezulton i ulur ndjeshëm në 24.120 çështje. Më problematike mbetet periudha e vitit 2016, 2017 dhe 2018 që ka dhe fluksin e dosjeve dhe sipas prodhogëritjeve do të duhen rreth 2 vite që të gjitha çështjet e prapambetura të marrin zgjidhje tashmë që gjykata e lartë ka 18 anëtar. Duke qenë se ne kemi 24.000 çështje në proces, jam i bindur që nuk do të duhen 3 vjet, do të duhen më pak. Unë premtoj dhe shpresoj një 2 vjeçar. Dhe ju thash, ne kemi pengesën më të madhe vitin 2017 dhe 2018, se ka një numër shumë të lartë të çështjeve të depozituara dhe prandaj nuk po dalin dot nga këto 2 vite. Duke zilcuar vonesat e justifikuara si të prapranueshme, Sadushi pranoi se drejtësia është në shkelje. Ashtu siç vetë gjykata e Strasburgut e ka pranuar edhe situatën në cilën ndodhet Shqipëria, por nuk mund justifikohet. Pavarësisht se ka një poshtëllok në sistemi drejtësisë me gjyqtarë dhe me prokuror, nuk është justifikueshme që qytetarët mos marrin përgjigje brenda fatit të tyre. Ne jemi në shkelje, i gjithë sistemi drejtësisë shqiptare është në shkelje për gjykimin e çështjeve të afateve të arsyeshme. Dhe nuk kemi pse ta fshehim sepse ai është një fakt. Theksoi gjithashtu se çështjet me ndikim publik shqyrtohen më shpejt ndërsa garantohet drejtësi. Çështjet me interes publik kanë përparësinë e tyre. Dhe natyrisht ato janë të vlerësueshme nga gjyqtari kreator dhe nga trupa gjykuese përkatëse. Dhe jo pak çështje me interes publik janë trajtuar me përparësi. Ne do të synojmë kryesisht të shkojmë te cilësia në mënyrë të drejtpërdrejtë, por kjo do shkojë në kurrizë të sasisë. Dhe qytetarët e vitit 2016 do presin. Dhe prandaj kjo kërkon një lloj balance të kujdesshme që pa cenuar në cilësinë e vendimarrjes, ne të kujdesemi për të evaluar maksimalisht të gjitha çështjet. Kreu i gjykatës e lartë tha se mënyra se si i paraqitet rikurse tregon nivelin e ulët profesional dhe të përfaqësimit përpara drejtësisë. Është e papranueshme për ata që prezumohet se kanë njohuri për ligjin të vijojnë të paraqisin rikurse haptazi të papazura. Duhet kuptohet qartë se përfundimi që nxjerr gjykata e lartë për një rikurs haptazi të papazuar nuk ka ndonjë dallim nga rasti kur evidentohet kryerja e një veprimi abuziv nga avokati apo përfaqësuesi i shtetit, të cilët nuk mund dhe nuk duhet lënë pa u ndëshkuar, si nga dhoma kombëtare e avokatisë, ashtu edhe nga avokatura e përgjithshme e shtetit. Për vitin 2023, gjykata e lartë ka dhënë 7.848 vendime gjyqësore dhe ka regjistruar 1.026 çështje të reja.